चमड़ी देती में वाले देती चवालों देत पाफूम दे देत पान देती चरंकों चमड़ी देती वाले देती चवालों Noi botu e mar de si e pranon Plagën që nuk a të tharë pse nuk e mjekon Si pranoi botu e mar de si e pranon duhet ka vardhe dhe qamëria jon dita që duhet ka dalë djelin lajmëron kua që duhet ka vardhe qamëria jon Shqiptare ty ja të takon Shpirtin tën të margaritarë duhet të nderojn Ti o kombi Shqiptare ty ja të takon Trojet tanë drejtë si kërkoj Amerika me një fjallë botën regullon Po të rasin trojet tanë drejtë si kërkoj
Yeah.